Kënë youtuber apo në gamer më mirë sot në Gamecast TV unë jam Eci. Unë jam Hamza. Ja të rujt UFC 2 Dan oh! Dan Anderson vs Michael Bisping. Michael Bisping është kampion, po jo edhe shumë. Kom ja marr titullin ose rypin që thojnë shumë shpejt. Ja, yeah, pikë kështu dy copa edhe ose një që është oh. Ti s'kam të po. Oh, shokina me mujt mecin. Po valla. Qa ashtu? A, të kap ke kjo të mishke. Qa ka me, qa ka të me poti. Ha, qa ka të me po, kampioni. Je qarë diqka. Kampioni vështon aty ku, ku, vështon. Kampioni rin. Uuu, që s'ka kap qa jo. Nuk m'ka kap. A the që s't ka kap, a? Po. Eee. A da, pyt sash. Qërë, qërë e qëtati? Mamre. Me ta bo ftyrën pak si spec. Uha. Pa, që është këmë të rejtë sash këtë. Zare ki ti me mre mu, djallo. Uh. Mos të ndi kosh me kesh. Uh, ti dridhi, drita ti noli. Shtraju në tokë. Shtraju së du me trejnë tokë. Hade, hade. Hade, hade. Ale, ale, ale. Që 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 që? Hada. Ast, kopi se jo. Do boksat mira mund është mi unë gërtash. O, ti boks, unë e boks. Ti shkelm, unë e shkelm. Uha. Dritat mi ti nal. O ka të kruat hunda, qka ka të kruat? Luj, luj. Luj. Qa shko me të mujt? Rundi par është jetë u mbajt shumë mirë. Që shko me ndu të jetë u mbajt perfekt. Perfekt jetë u mbajt. Qura, bëjmë! A, që s'ka kap që e... Hade, hade, ima me qësi, hade. A, ta të thejo, hade, hade. Hade. O! A, dëmpet? Hade, hade. Hade, hade, afro. Hajde, hajde, me ta me të gjujt njerën tokë brej, shumë edhe një sekundë kështu të gjujt tokë. A je gati me të nuk autu si tash. Hajde, fer. Hajde. Oh! Kove da bo, bo alë kënë kuqë. Mujsh. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Qka ajde, ajde, ha? Ha? Ajde, ajde. Qka ajde, ajde? Da me dritë krejt. Ski shumë kohë. Ski shumë kohë. Po du me ta... Kuq, oh! Qa për në mëra kuq? Borkin. Aha. Kruje, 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 krujte, di se po të vajme, di se po të vajme, hajde. Hajde, hajde. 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 Ku! Qu, qu! Që më strej shumë? Qka u po? Oh! Pite me vo. Që më qalë të bo kë njeri? Qka, komen për du me ta kuq? Ku ku s'ka kap qa jo e? Qo? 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 A, s'ka kap. Oh,
Si jam të të lënë fry me marrë që të rundë, ha? Oh! Qëra që është nuk autohot Hamza? Hajde edhe një. Flej! Flej! Une këtu! Une këtu! Shihem video nashme!